Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni të hënave me pilot interesim. Të hënën e sotme do keni një mundësi të ndiqni një intervistë shumë atraktive, por gjithashtu edhe me një temë të veçantë, ndryshime shoqërore që ndodhin gjatë periudhës adoleshencës dhe si duhet të sillen prindrit me këto ndryshime që ndodhin tek fëmijët, mund themi në kohën e rritjes. Për mua është nder dhe knasi që sot të ftuar në emisionin tim ta kem psikologën Teuta Cacaj Sadiku. Tema për ndryshimet shoqërore që ndodhin gjatë kohës adoleshencës, besoj që është shumë e nevojshme për të trajtuar, edhe pse jo që edhe prindrit edhe adoleshentët të marrin mësimet e tilla. Pyetja ime e parë është çfarë është adoleshenca, kur fillon adoleshenca, cilat janë kriteret dhe tiparet që e karakterizojnë periudhën e adoleshencës? Po, në fakt, adoleshenca është një stad ku fëmiu po e lën fëmirin dhe po futet në tranzicionin e të qenurit i rritur dhe është në sfidën e krijimit të një identiteti për veten e tij apo për veten e saj. Zakonisht, ende vazhdojnë me pas studime se ku fillon adoleshenca, po mesi artë, është 13 dej 20, nga njëherë thojnë edhe 22-3-4, po që 13 dej 20 është periudha ku konsiderohet si periudha e adoleshencës. Në fakt, cilat janë kriteret të cilat i përfaqëson ashtu si që bërë pyetje, nuk besoj që kriter është vetë stadin e vete. Është diçka cilën është komplet e lindur dhe besoj që është një farë tranzicioni që e përcjellë secilin adoleshent me gjitha ato sfidat e mundshme me ato gjërat interesante me cilat ballafaqohet, po besoj që e ka të mirën e vete, sepse është një eksperiencë në vete, të cilin se cili prej faktorit njëri e përjeton në format të ndryshme. E përmendëm edhe fjalën pjekuri, edhe mund të themi që kjo pjesa e pjekurisë ndikon shumë në adoleshencë, nga që disa marrin hapat e pjekurisë gjatë kohës adoleshencës, disa mund të themi atë eksperiencë dhe ato ndryshime që ndodhin i provojnë më vonë. Por çka për të shtuar për atë pjekurin që ndodh në kohën adoleshencës, sepse disa të rinj kalojnë shumë gjëra në kohën adoleshencës dhe mund themi pjekën si personalitete edhe si njerëz, kështu me mund themi me karakterin e tyre të plot. Në fakt, çdo adoleshent është në krijimin e identitetit që e thash pak në fillim. Besoj që sprovat e jetës, përvoja të ndryshme, eksperienca që munden me i hasë individet, një farë forme të ndikojnë edhe në maturimin dhe pjekurin individualit të kësecilit. Kontakti i vazhdueshëm me prindrit, mbështetja sociale, mbështetja familjare dhe shoqërore ka një impakt ndryshe nga ai person që nuk e ka pas një mbështetje familjare, nuk e ka pas një mbështetje nga rrethi shoqëria kështu me radhë. Prandaj edhe ndryshimet në pjekuri dhe maturi ndryshojnë dhe variojnë nga stadi i adoleshencës nga njëri adoleshent në adoleshentin tjetër. Sa është, mund themi, i vështirë, por ndoshta edhe i bukur ky krijimi i identitetit gjatë kohës së adoleshencës? Për adoleshentët është një luftë në vetë, është një sfidë shumë e madhe, po ashtu edhe për vetë prindrit, sepse po e shohin fëmijën e tij duke u ballafaquar me shumë sfida, të mundu me formu disa grupe të forta vlerash, karakterash, e të mundu me gjetat mesin, ku realisht i përshtatet mëse shumë të vetës e ti apo vetës e saj. Ne shofim sot adoleshent që fillojnë me u duk ndryshe për nga veshja, stili, të dëgjuarit e muzikës, frekuentojnë vende ndryshe nga adoleshenti tjetër, mënyra qasjes e komunikimit, mënyra se si shohin dhe perceptojnë botën, prandaj gjitha këto vlera dhe karakteristika të botës që i rrethon, një farë forme ndihmojnë që ata të gjejnë veten dhe të ndërtojnë një personalitet apo të identifikohen si një adoleshent me një identitet të ri. Njeriu vetë komunikon me veshjen, edhe e përmend edhe ju që një kriter mund të themi dalluës është që adoleshentët gjatë kësaj periudhe eksperimentojnë me stile të ndryshme, edhe mund të themi ndonjëherë dalin edhe jashtë kornizave. Sa e bukur është të dalësh jashtë zonës së komfortit dhe kornizave që vetë si njeri i ke të caktuar ndoshta. Në fakt, edhe këtu luan institucionin familje shumë rol edhe stilet e prindërimit, të cilët i kanë eduku fëmijët ndoshta me atë stilin e prindërimit autoritativ, ku një farë forme
ka kufi mbrenda rregullave të familjes, mirë po një farformë ju jep edhe lirinë që të eksperimentojnë dhe të nxjerrin në pa aftësitë e tyre dhe potencialin që kanë. Kështu që në ajsili prindrimit domosdoshmërisht ndikon edhe në rritjen dhe zhvillimin e një adoleshenti, ku në një farforme marrin guximin të eksperimentojnë dhe dalin për te kufive. Është një farë vetkënaqësie dhe një farë lufte me dëshirën për të parë të eksperiencë të re. Unë besoj që nga njëherë është interesante të dalësh jashtë kufive, truri adoleshentit është ende në zhvillim dhe nga njëherë nuk i koncepton rreziqet që mundet me i pas një veprim i cili del jashtë kufive, normave dhe rregullave të para-para kashi rregullave që kanë ndërtuar në parim shoqëria. Po që besoj që dhe ai do të ishte një mësim shumë i mirë për të marrë një ktesë pozitive, duke e pa përsa afërmi dhe e provu atë eksperiencë, e cila ndoshta nuk është e duhura. Kështu që besoj që dhe pe asaj situate, një adoleshent mund të marrë mësim dhe ta konvertoj në një sjellje të fort pozitive. Gjatë fillimit të bisedës tonë, shumë herë u përmend stilet e prindërimit, vetë prindi edhe vetë, mund themi, roli i familjes në gjithë ndryshimet gjatë kohës adoleshentit, por edhe vetë adoleshentit. Ku dallojnë stilet e prindërimit? E dim që kemi shumë stilet e prindërimit. Në fakt, rudina unë pëjceki 4, që janë realisht më të njohurat, është stili autoritativ, i cili në fakt ka është prindrit janë me këtë stil të prindrimit shumë të rept, shumë të strikt, kanë rregullat e veta dhe nuk lejojnë që adoleshenti apo fëmiu të dalë jashtë në kornizave. Rregulla strikte. Strikte, ndërsa autoritativ është stili prindrit ku një farë forme ka rregulla brenda, domethënë rrethit familjar, por lejon fëmiun që të shfaqë aftësitë e tij dhe potencialin njëkohësisht. Është edhe stili prindrimit lejues, ku në këtë rast nuk ka kufi dhe është një fëmijë i lirë të bëjë çfarë të dojë. Ndërsa stili i prindrimit neglizhues është ai i cili në një formë nuk ka ndërtuar kufi, po të njëjtën kohë edhe nuk ka çmëret shumë dhe ka fokusin tek veprimet, sjelljet dhe zhvillimin karshi fëmijës të tij apo saj. Mund themi që disa adoleshent gjatë kësaj periudhe të pjekurisë ose kësaj faze rezultojnë të jenë ndoshta shumë të mirë në mësime dhe disa të tjerë rezultojnë të jenë ndoshta jo në të njëjtin nivel siç kanë qenë. Kjo faza e pjekurisë ose adoleshencës dikon shumë edhe në sferën shkollore, domethënë në mësime. Si është ky rasti kur një adoleshent ndoshta nuk ka mësuar më parë dhe mëson gjatë periudhës së adoleshencës dhe ndodhe kundërta që ka mësuar më parë dhe gjatë kohës së adoleshencës nuk mëson në të njëjtin nivel që ka mësuar? Rudina, ke bën një pyetje që në fakt ka shumë faktor ndikues që mund të qenë mjedisor të jashtëm dhe po ashtu edhe të brendshëm që nuk ka që e kam një definicion të caktuar, një po mundona, një piknisje. Pa tjetër, po mundona disa faktor me të regu cilët kanë ndikim dhe impact të madhë, që një fmi, për shambull, me pas për forcim të mësimit dhe e kundërta. Në fakt, nëse një fmi është rritur një familje që ka pasur neglizhim, ose mos kujdesje, mos përkraj, ose diçka e tillë, ai fmi nëse vazhdojnë kjo mos për kujdesi ose diçka e tillë, është i angazhuar me një punë dytësore që paralelisht adoleshentët fillojnë me kërku privat pavarësi në fakt dhe marrjen e përgjegjësive të veta. Zakonisht unë që punoj në shkollë shoh që përpas paralelisht me shkollën ata e kanë edhe një punë të dytë që mundohen ta fitojnë parën vet, të jenë zoti të blejnë diçka vet. Kështu që ndoshta kjo edhe i penalizon që këta të mos të kenë kohë dhe hapësirë të mjaftueshme për t'i kushtuar vëmendje aq sa duhet edhe shkollës. Mund të ketë disa arsye të tjera, mund të ketë ndonjë divorc në familje, ndonjë problem tjetër, mund të miro motivacioni për shkak të bullizmit në shkollë, domethënë mund të bëj pas shumë arsye pse një fëmijë ka pas rënje të mësimit. Apo mundet me qenë e kundërta, në qoftë se për shembull një fëmijë nuk ka mësuar mirë, por mbas një periudhe të caktuar ka marrë një motivacion në sfera të ndryshme, qoftë nga mësimdhënësit, qoftë nga shoqëria, qoftë nga një diçka e brendshme që ndoshta vetëm
personi mund ta kuptoj, do të mund ketë arsye të ndryshme, po që motivacioni luan një rol dhe rëndësishëm të madh në këtë mes. Dalim tek pavarësia që edhe vetë përmendët, edhe mund themi që është një detaj shumë i bukur, por edhe i mirë që adoleshenti fillon të ndjej veten, edhe të marri hapat, mund themi në këtë jetën, mund themi shumë dinamike, shumë të shpejt, kështu që është një hap drejt rritjes, edhe ku ndodh kjo pavarësia dhe që keni për të shtuar më shumë për pavarësinë një adoleshenti? Në fakt, nga njëherë adoleshentët kanë ndeshjen më të madhe me prindrit, sidomos në momentin kur ata fillojnë me kërku dhe me dash hapsiren për me qenë të pavarur. Dhe fillojnë me njëherë ato diskutimet e mëdha në familje, fillojnë me pas intenzitet më të madh diskutimi, me pas më shumë paknaqësi dhe knaqësi. Besoj edhe kjo është një sfidë në vete për prindrit, po me që adoleshentin në vetë është të e kalu qatë sfit, nërso dalimi është që prindive që ka kalu periudën adoleshensës, besoj në këtë mes prindrit i takon, ta kuptoj, e mirë kuptoj situatën në cilën për kalon fëmijo. Është mirë të jepet një hapsir, është mirë të jepet një hapsirit cila duhet më respektu në bazë të kërkesës së regullt dhe besoj shumë të arsyshme që ai fëmit jeti pavarur dhe ta shofim se ku dëshiron me shfaq aftësin e ti për me zhvillu një aftësi tjetër dhe me qeni pavarur pse jo. Për shambull, ka fëmit të cilet kanë shprej talent në një fushë të caktuar dhe po në atë fushë të ka dhonë mundësia me pas një punë dytësore me një orar jo të plot, të shkurtuar, po pse jo, sepse e shef vetën të përmbushur dhe produktiv në dhënjën e asaj që mundet me kontribu diçka në shoqni ose për vetën e tij ose dhe për familjen. Dalim tek vetbesimi. Mund themi vetbesimi është një vlerë që ndikon jashtëzakonisht shumë në rritjen e personalitetit edhe në momentin ku një njeri ka vetbesim edhe gjërat rrotullti ndodhin për mirë edhe vet është më i suksesshëm nga që e ka të besimin e plot që gjërat do shkojnë mirë, atë mendimin pozitiv, por të adoleshentët, mund të themi, vetbesimi ka ato ullje të ngritjet, sepse mund të themi, akoma ndoshta nuk është fituar besimi i plot, si të shkojmë drejt të rrugës për të besuar në gjëra tona, për të besuar në aftësi tona të plota, dhe këtu ndërlidhim edhe, mund të themi, mundësin që prindi ka për të ndihmuar në besimin, në vetbesimin që mund t'i krijoj një adoleshenti. Sigurisht. Një fëmijë është i qeltër dhe i pastër në përgjithësi. Besoj qysh në stadin e parë të lindjes së atij fëmiu, nëse ne vlerësojmë fëmijën parimisht për nga pamja, aftësia, potenciali që ka, dhe ai fëmija nuhat këtë vlerësim që ja familja, rrethi, motra, vllau e kështu me radhë, ai fëmijë ka murit me një farë vetbesimi, tu e vlerësu parimisht vetën, a mandej tu i besu vetës që unë do t'ja dalë, unë do të mbri qëllimet e mija, unë do t'jemi suksesshëm. Dhe kur të mbri në kohën adoleshencës, me atë fëmijë është punu mjaftueshëm, që t'i bëj ballë sfidave në atë fazë të adoleshencës dhe mundësia për më u thyve të besimi është pak më e vështirë, sepse është formu. Dhe nuk do të thotë që nuk ndodh që të thyet vetbesimi në adoleshencë, mirë po ideja është që mundësia me u thyë do t'jetë shumë e vogël. Për ata të cilët janë rritë me pa dashuri, pa përgdhelje, pa dhënjën e fjales për me dhonë ndonjë ide, për me marë ndonjë vendim në familje, ose diçka e tilë, të cilët kanë qenë prej ebullizmet, të neglizhuar, të mos nuk e kanë pas vëmendjen e familjes apo shoqërisë. Ata fëmijë janë rritë me atë idenë e mos vetbesimit dhe idenë asaj që këta nuk janë të vlefshëm, nuk janë të rëndësishëm dhe nuk do të jenë edhe ndoshta produktiv në mesin shoqëror. Dhe kështu që në stadin adoleshencës këta mundet me pas shumë thyrje emocionale, mundet me pas mungesë vetbesimit dhe vetvlerësimit e që kjo mundet më ndej me ardhë të disa stade tjera që nuk po du me kaluta ajo pikë, po që janë më të thyshëm, është më letë e thyshme kjo pjesë, sepse trajtimi ka qenë i tillë qysh në fillimin e fëmijërisë së hershme.
që nga vogjlia ka vazhduar, pa tjetër, mund themi, në aspektin kontinuel deri në stadin e adoleshencës. Edhe është, më pëlqen shumë lidhshmëria që bëni, sepse normalisht gjithçka nuk ndodh për me një herë. Domethënë gjithçka ka piknisjen, dikur edhe vazhdon edhe sot. Nuk mund të jetë diçka që ndodh e për një hershme dhe mund themi edhe dëmet janë të për një hershme. E kam, mund themi, por edhe në libra, edhe në emisione televizive, shpesh është, mund themi, është marrë konotacioni që adoleshenca është një fazë e pakalueshme, është një fazë shumë e vështirë, edhe në të njëjtën kohë, ky besimi që kjo fazë është e pakalueshme, e ka bërë, mund themi, të pakalueshme edhe për adoleshentët që dëgjojnë të rrotullohet kjo fjalë ose mund themi ky konotacioni. Si ta ndrojmë këtë konotacionin që adoleshenca nuk është diçka e pakalueshme, domethënë është thjesht e kalueshme, por ndoshta është pakës më e vështirë, por është e kalueshme, është një urë që kalohet. Si ta arrijmë këtë konotacionin që ta ndryshojmë që adoleshentët të mos mendojnë që është diçka e pakalueshme? Në fakt, pajtuam me gjithë këtë përmbledhje. Unë kom dëgjuar edhe diçka që thonë çdo vit adoleshenca është bo ma vështirë dhe ma pak e menaxhueshme, sidomos nga ana e prindërve. Po asnjëherë të mos e drejtu vetën nëse prindër ka vetja jonë të me arrit me kuptu faktin që në fakt çfarë kontributi po japim ne si prind edhe si institucion familjar në rritjen dhe zhvillimin apo rritjen e mirëqenjes së përgjithshme të këtij adoleshenti. Unë besoj që këtu ka disa handikepe zinxhirore. Nëse njani pi hallkave të zinxhirit mungon, pastaj gjithmonë faji më i lehtë është i hidhet adoleshentit, sepse edhe faza tranzitore e zhvillimit në tërsi ka ato sfidat e veta dhe disa mund t'i kalojnë, disa mund të mos i përballojnë lehtësisht. Sidoqoftë, unë besoj që është e kalueshme, gjithmonë duhet me pas një bashkëpunim të mirëfillt, me pas një komunikim të shëndosh, me qenë gjithmonë komunikimi i hapën të e mundu me kuptu fazën cilën në kalon adoleshenti, duke i dhenë përgjithsi, duke besun të edhe duke qenë bashkëpunëtor në arritjen e qëllimeve dhe realizimin e dëshirave gjithmonë në të mirë të këti adoleshenti. Po flasim edhe për rolin e prindit, sepse edhe ideja jonë kur kemi bashkëbiseduar qysh në fillim të kësaj interviste ka qenë që të flasim për rolin prind-adoleshent dhe adoleshent-prind. Prindi, sa mund të ndikoj për mirë duke komunikuar me adoleshentin? Disa adoleshent refuzojnë komunikimin, nuk janë shumë të komunikueshëm, duan atë privatësinë e tyre, por si të ndikoj prindi në përmjet u lidhje së komunikimit që edhe fëmija të kuptoj mund themi atë botën e ti që gjendet, por edhe prindin që kërkon të di më shumë rreth ti. Mm-hmm. Në fakt një role model, po thonë të prindit mundet me qena i prindit cili është i hapun, ka rëshi kërkesave, ankesave, pak nalësive që ka djali apo vajza e ati prindit. Në momentin kur ti je aty, në momentin kur ai ka nevojë për ty, dhe ti je i hapun me dëgju çdo lëvizje të mundshme që ai bën rreth jetës së tij, besoj që është qelësi i parë që ti je tu tregu empatik, tu mundu me bashkëndjesë situatën cilën po e ka lënë adoleshenti. E para, tjetra, duhet të jesh i hapun që edhe ti të jesh bashk komunikues në mesin aty në dëshirave dhe paknaqësive që ka adoleshenti. Shpeshherë prindrit mundohen që duke u mundu me i dhoni privatësi dhe me leju qatë privatësin që e kërkon adoleshenti, ti nuk mban fare kontakt e me një anon, mundohesh që mës me njoftë dhe shëqnin e ti apësaj, besoj këto është një gabim, sepse një stili prindrimit i cili duhet me qenë një model i mirë për adoleshentin, duhet që ajtjet shumë jafërt edhe me shëqrin e fëmijot të ti. Tanje me kën frekuenton ditën, me kë qëndron, me kë komunikon, sa komunikon dhe kështu që sa është kualitativ, do më thonë, qëndrimi dhe koha që ndonë me ta, qëfar shoqërie realisht mundet me sjellë të mira ose dhe me për fëmijën e ti dhe saj, kështu që besoj që t'jemi kështu të hapun, t'jemi mbështetës për krahës, dëgjues të mirë, këshillues të mirë dhe jo të ngutshëm që gjithmonë të mundohemi të japim këshilla në versionin tonë, të mos e vendos asnjëherë në një pozicion për para vetës adoleshentin dhe nevojat që ka aja pa jo. Gjithashtu, ne kemi bërë një postim ku publiku dhe audiencën kanë
kanë qenë të lirë të drejtojnë pyetje për juve. Në pamundësi që t'i marrim të gjitha, ne kemi përgjedhur tre, ato që ndoshta ja vlen të ndihmojnë edhe tek ata të tjerë që nuk kanë hezituar të na shkruajnë, kështu që unë do i lexoj edhe ju ndoshta do mundoheni t'ju jepni një përgjigje adekuate se si të veprojnë në këto raste. Po fillojmë me të parën. Ka qenë këshill për menaxhimin e stresit tek maturantët, ju lutem. Në rregull. Është vërtet që maturantët edhe adoleshentët në përgjithësi ballafaqohen me situata të ndryshme që mundet me qenë shumë stresante për ta, sidomos maturantët të cilët po e përfundojnë gjimnazin, kanë prioritet për orientimin në karrierë, me ndonjë drejtim të caktuar dhe është ajo lufta për me gjetë cilin drejtim unë jam, apo a do ta bëj zgjedhjen më të mirë ose kështu me radhë. Unë besoj që këshilla ime do të ishte që pra maturantët që ta marrin shtruar, ta kuptojnë që është një proces kalimtar, fillojnë të punojnë fort rreth drejtimit cilin kanë zgjedhë dhe të mos fokusohen shumë te pritshmëritë jo të mira, po të mendojnë që janë të Zotit, t'ja dalin edhe të kanë sukses në synimin cilin e kanë bri, të mundohen që t'i kushtojnë rëndësi edhe vetes njëkohësisht, të fillojnë pak më shumë aktivitete fizike, të mundohen të bëjnë, të respektojnë vaktet e ushqimit, pak relax për veten, dalje me shoqni, po gjithmonë edhe kontributin të edhon në raport me profesionin cilin kanë zgjedhë. Thjesht ta marrin mashtruar, mos ngarkohen shumë me detaje, me gjërat e vogla, sepse në momentin kur ne mbi ngarkohemi, edhe ndodhe edhe kjo që ne nuk flejmë rahat natën, e mandej një bumerang mendimesh, ndodhë që stresi vetëm shkon në procesin e progresit në përgjithësi. Vazhdojmë me pyetjen e dytë, thot, aftësit e mia janë mahnitse në provime me gojë, por në ato me shkrim asnjëherë nuk kam arritur notën maksimale. Që është, më themi, një gjë shumë interesante. Po, zakonisht ka disa nxënësa të cilët në fakt kanë aftësi shumë të mira komunikuese dhe mundohen nga një urit që kanë të nxjerrin shumë gavetja. Ndërsa sa i përket të shkruarit, sigurisht që një pyetje kërkon një përgjigje strikte dhe nga njëherë nuk kërkohet shumë elaborim rreth asaj dhe unë besoj që këtu është një farë mundësie që ti të komunikosh me profesorin e lëndës, ti të regosh aftësi tua cilat mundesh me dhonë produktivitet ma shumë dhe besoj munden me gjithë një mes të artë. Gjithmonë ideja është që nxënësat hezitojnë të shprehen, hezitojnë të tregojnë aftësitë dhe jo aftësitë të tyre dhe pasaj kjo i penalizon edhe në notë. Kështu që besoj kjo është një këshill shumë e mirë komunikimi. Që të komunikosh, ta tregosh drejt për drejt më simdhënësit që unë ose kujdestari të klasës dhe mandej bëhet një mbledhje apo ta kem për mu kumtu edhe tek më simdhënësit të tjerë që në fakt x nxënësi është mirë që të vlerësohet në këtë lloj forme, meqense nuk po mundet me dhon maksimumin. Dhe vazhdojmë të pyetja e tretë dhe e fundit. Komunikimi është një ndër gjërat që i duruhem më shumë, sidomos me njerëzit e huaj. Një këshill ju lutem. Unë zakonisht adoleshenta që mas shumë të vinë të kënë në këshillem është për shkak të fobisë sociale. Të bëthonë pa mundësia që ata të shprehen në opinion, në publik, në mesin e shokve dhe shoqeve. Besoj që edhe kjo e ka një histori mbrapa, për para, po mendoj, fakti që kanë qenë ma introvert, ndoshta, nuk ju ka dhonë fjala më heret për të shprehur, dhe kanë betë aty pa u zhvillu në këtë aspekt. Unë besoj që e mira e kësaj është që ti mos me undal, gjithmonë me provu, edhe në momentin kur të shteret zëri, qapo dionet, hupin mendimet, ideja është provohet, sepse është mirë të balafaqomi me situatën cilë na preokupan dhe jo të hecim as një hapë mbrapa. Besoj sa ma shumë të mban prezentime, takime, të hapë debate vetë, mban fokus grupe, këtu kanë mendimu shumë në procesin asaj që të lirohet sa i përket komunikimit. Të mban do një trajnime dhe vetë me antartë familjarë, ta eksperimentoj sa ma shumë njërë që të vetë zhvillohet. Sonde me juve besoj që kemi nxjerrur jo një mesazh, por shumë mesazhe, edhe besoj që do të ndikoj për mirë jo vetëm të adoleshentët, por edhe të prindrit që na ndjekin. Ishte një kënaqësi jashtëzakonisht shumë e madhe që ju kisha pjesë e emisionit tim, duke diskutuar këto tema në favorin mund themi të audiencës që na ndjekin. Ishte jashtëzakonisht kënaqësi dhe faleminderit që nuk hezituat edhe në përzgjedhjen e temës sonë të përbashkët, ku ne të ndikonim për mirë edhe temat të sqarojnë në mënyrat dhe pikat më të mira të mundshme. Faleminderit. Faleminderit Rudina dhe ty, ju përshëndes shumë, ju përgëzoj për emisionin, je shumë e mirë,
Je shumë e qiltër dhe të urojve suksese, gjithashtu uroj edhe unë që ky emision shërbej paka shumë për gjithë maturantët, studentët, apo edhe adoleshentët, po thamë më shumë në përgjithësi, por edhe për prindrit që thjesht të kemi një qasje korekte, të duhur dhe të domosdoshme, ka shi një stadi të adoleshencës që është shumë i nevojshëm dhe kërkuat shumë që ne si prind të japim maksimumin për ta. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Gjithashtu, faleminderit. Të dashur miq, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.